Në shprehjes. Pra, mbrita këtu, sot, është këshu. Kjo është diferenca. Tani si mbritëm këtu, se dhe Lulbasha donte ta bënte këtë. Pse nuk e bëri? Ka një keni drejt. Kur taftoni, pyteni. Tani, të rritën Lulbashën këtu, jeni këtu në këtë dëshmi. Ja po ta shpjegoj. Ku është vendimi i Këshillit Bashkiak për dherat? Ku është vendimi? A mund ta mbaroj? E morë ti apo e mori Edi Rama? Ka një vendim të Këshillit Bashkiak apo të Këshillit Rregullimit të Territorit? Po më ndërhyn. Të sqaroni. Po më ndërhyn. E morë ti apo Edi Rama? Kush e mori vendimin për monopolin e dherave? Jam shumë e qetë. Dhe nuk duhet ndërhysh kur flasim dy veta. Jam shumë e qetë. E drejtoj unë këtë komision. Jo, po ti s'mund të blokosh. Jam shumë e qetë, të lutem. S'mund të blokosh tani. Ti apo Edi Rama, përgjigju. S'mund të blokosh. Kush e mori vendimin për dhëra 25 milion? Që në dallim nga ju që përzini me shkelma drejtuesit, unë Edi Ramën e kam për nder që e kam shok, e kam vllah, e kam mentor, e kam koleg. Kujdes se po ju shet gjithve një nga një. Në ndryshim nga Edi Rama, nuk shitet një rike partia jon. Ke ju po shitet një gjithë një nga një, jeni të gjithë një nga një përpara drejtësisë. Kujdes sa ju shet. Këshilli Kombëtar i Territorit apo Këshilli Bashkiak i Tiranës me qetësi. Tani Këshilli e pam si përfundut. Këshilli Bashkiak i Tiranës apo Këshilli Rregullimit Territorit. Un po i përgjigjem një deputeti, kjo është e pandershme. Kjo që tani futesh skic kështu në, kjo është e pandershme. Un po i përgjigjem një deputeti. Më tregoni tani adhurimin tuaj për liderin që nxorret me shelma dhe unë e Edi Rama kemi detyrë të pastrojmë mbetjet mbas 8 janarit. Pislëkun që bëhet aty. Tani çfarë ndodh? Lulzim Basha, ku ja japim një merit, donë të mërë të zgjithë kush është ai kryetar bashkisë, dhe më Mavria atjet, edhe më i Loturit, edhe më Gjumashit, do të zgjithë kush e do atë lloj skene. Si mund të jetë ky kryeqytet evropian i rinisë? Por Lulzim Basha fillon dhe merr të raportin e FCs dhe thot, pa pyet Këshillin Bashkiak këtë janë. Dhe thot, vendosa vet, vendosa, jo Këshilli Bashkiak ajo që të lexova, kjo këtu, që vendosi Këshilli, ky vendosi vet. Dhe thot, vendosa ta pranoi këtë. Po pyetja është, çfarë pranoi? Çfarë pranoi? A, do më thënë, kur e miratova unë, ishte problem. Kur e miraton Lulbasha, që e ka mirë. Po lërë tani, mos u bëni qesharak, se po bëni qesharak, po bini, po ke qënë drejtoresh juridike e bashkisë, nuk të falet kjo. Pra, kur unë them e miratoj në parim që e ka më katë, kur Lulbasha e miraton me 37 euro, po tani po i përgjigjem. E nderuar, do të të përgjigjem sa po të marrësh të drejtën për pyetje. Unë do rritë 3-4 ditu, se kam fare problem. Qënë kuti kam, unë Tirana më e pastër është. Më e pastër është, rëzik. Më shumë gjëra do të dalin. Unë them sa më shumë bani, thesare do të gjoni. Qa keni bërë? Tani, të lutem mos më ndërprit. Puna është që të bëjmë garë nga për lartë, jo garë për poshtë. Ju po bëni garë nga fundi, kush ndërprit më shumë. Tani, Zoti Xhafaj, pa vendim të shkit, mos më ndërprit, mos u fut skiçën. Po mos u fut si pyk, ja po ta them unë, Për Zotin Lulzim Basha, kryetar të Bashkisë Tiranës, i cili pastaj prodhoi këtë vendim. Tani Zoti Lulzim Basha thot, fizibiliteti i projektit vlerëson, nga e keni kamerë që ta shihni të gjithë mirë dhe pa teklif. Ja, shihni këtu. Po pse më ndërpret më i zonj? Po pse më ndërpret? Po kjo është e pasjellshme. Po kjo është e pasjellshme, unë ju dëgjova. Po ja vure veten në vendin tim. Vure veten në vendin tim. Ja del dot me 20 veta që flasin kosisht. Po unë jam. Ore, tek ju mund, po këshu në grup, fitoni ju, se sa, aq. Po dy vesh kam një gojë, që të bëjë? Tani, këta të mitë janë shumë civil. Fizibiliteti i projektit vlerëson se koncesioni për menaxhimin e mbetjeve, urbane dhe pastrimin e qytetit, nisur dhe nga eksperiencat ndërkombëtare, do të jepet për një periudhë mesatare 20 vjeçare, me një investim kapital total në afro 34.6 milion euro, Zoti Velia, jeni duke krijuar konfuzion. Po jeni këtu për koncesionin tuaj. Po ta thrisin Lulzim Bashën e dëgjojmë. Po mos biesh dakord. Po e dëgjojmë. Po i referojmë kryetarit bashkisë, mos e merr personale, s'ta morim Lulin. Patjetër, nuk ka lidhje fare personale këtu. Të lutem, Lulin po i referojmë ministrit, kryetarit bashkisë. Të lutem, vendimi tuaj për dhëra, ti jeni të interesuar. Vendimeve që keni marrë ju. A do të shpjegoj? Të shpjegoj. Po i përgjigjem Zotit Xhafa, jo ju. Tani Luli thotë ta bëjmë për 37 euro për tonë. Për 37 euro për tonë. Dhe çfarë ndodh? I çon një shkres kryeministit Berisha dhe i thot vetëm lant fillimore, vetëm këtë gropën ta sistemojmë një çik. Pra për të sistemuar këtë gropën, që ishte turpi i Tiranës, Luli thot ta bëjmë 37 euro për tonë. Ne kemi 29 euro për tonë. Pra kemi 30% më pak. Pra krejt papritur, ne sot jo vetëm e kemi Tiranën më të pastër dhe nuk është mullar, jo vetëm që nuk thërren deshër dashër, jo vetëm që
duke fillu nga pazari ri, me glasa, me pupla, me minj, me ato shollirën, do më thënë, në çdo vend të Tiranës sot është më pastër. Dhe ki parasysh e tjenë diçka tjetër. Luli thot, ta bëjmë 37 euro për ton, Tiranën 22 km katrore, Tirana mbaron të ke palati me shigjeta, fillon të astiri, Tirana mbaron të në kino studio se fillon të dajti, Tirana mbaron të ke diga e liqenit, pra për Tiranën... Zotë Velia, i fokusohemi ke kjo objekti komisionit tonë, kishtë një pytje tjetër e të gjova, të lutem, kronologjin, ta frasim këtu në këtë komision, ju lutem, fokusohemi ke vendimet e këshirit bashkjak që lidhen me ju, 25 milion euro për dherat, ju lutem, 25 milion euro për dherat, po tjetër po ishte një pytje tjetër. Ju pyti për vendimin e Këshillit Bashkiak për buxhet. Tani. Po ju a them me shumë mirësi, do mlini që ta mbaroj këtë histori, se nuk ka shans më ndërprisni fjalën. Tash çfarë ndodh? Lul Basha bën me 30% më shtrenjt. Ndërkohë që ne për të bërë këtë e kemi 30% më lirë. Kjo është gjë e parë që duhet dinë njerëzit, se u çmën dynjaja këtu, jo ku ikën lekët. E para punës kjo është për 30 vjet. Është 30% më shumë më pak se Luli. Do të thotë që çdo gjë tjetër që është marrëdhënie mes privatëve dhe po shikosh Luli pastaj ja çon fizibilitetin qeverisë dhe fizibiliteti ngeli aty sepse humbi qeveria. Pra në vitin 2013 kur ai thot Saliut me këtë, ma jep 37 euro tonin, Saliu s'ia miratoi dot, ndoshta dhe ai donte mëse pse do paraqykojm. Ku ka kryeministër kryetar bashkie që s'do të zgjidhi plerat. Por qelloj që u ndërpre. Tani çfarë ndodh? Kur un vi kryetar bashkie me që më pyetët, që në 2013-ën, pra teksa Luli kishte edhe 2 vjet në bashki, është shpall një gjendje emergjence. Pse? Sepse IFC-ja tha keni edhe 2 vjet kohë. Shpallin emergjencën tani dhe merrni seriozisht këtë punë. Dhe nëse mund ta bëni dhe më lirë dhe me më shumë procese, atëherë sigurisht që bën sens. Tani çfarë ndodh? Ka privat more. Prodhohen kasapët, prodhojnë kocka. Që s'është fare kontratë bashkisë si çon kasapi atje. Është një marrëdhënie mes privatëve. Kocka ti nuk mund të hedhësh gjën e gjallë. Ka privat që prodhojnë mbetje spitalore. Po pse më bashkia do merret me gjithë fashot e me gjithë agjet edhe me gjithë, pra kanë ata një sistem të tyre. Po spitali X duhet të bëj reklam privat, s'ka nevojë të vinë Këshill Bashkiak. Ajo është një marrëdhënie mes dy privatëve. Ndërtuesi ti çfarë bën? Bën gropën dhe pastaj dheun ta hedh ngjit ke kopshi, ngjit te shkolla, ngjit tek lumi, ngjit tek çerdhja. Dhe arsye pse mora fushën aviacionit ishte për shembull, mos se në fushën aviacionit është një kopsh dhe një çerdhë. Kopshi xixëllonja. Tani çati thosh ndërtuesit aty, hidhi atje, jo mër do ti hedhësh tek vendi që lejohet. Velia, këtu nuk kemi regjin tënde qendrore që komandon çdo gjë. Të lutem, 45 milion euro për dhëra, vendimin e Këshillit Bashkiak, morë ti apo mori Edi Rama. Këtu përgjigju sepse sapo that pak përpara e mori KRT-ja, do më thënë mban përgjegjësinë Edi Rama apo ti? Këtë para punës unë me Edi Ramën e kam thënë disa herë jemi një. Edhe kur marrim vendime, edhe kur pastrojmë qytetin, edhe kur bëjmë piramidën, edhe kur bëjmë pazarin e ri, edhe kur bëjmë bulevardin e ri, nuk jemi si ju që i digjit njerëzit gjallë, Romat aty ke bulevardin. Ai ju shiti që të gjithëve ju tha, kush është përfshirë individualisht, mbaj përgjegjësi individualisht këtu. Vendimin e Këshillit Bashkiak, të lutem. Të jemi konkret. Mirë me Diramën është fatkesia ju. Ka shumë koleg që duan të flasin, të jemi konkret. Me zotin Xhafa? Patjetër, zoti Xhafa bezoi sqarua. Unë nuk kam asnjë. Tani, vendimi i Këshillit Bashkiak. Pra, çfarë ndodhi? Me që kisha kuriozitet dhe mpyte. Këtu, për vendimin tim, ka një dobjo standart. Pra, këtu, ka vaja, jo vetëm që s'mblet Këshillin Bashkiak, po ky e thot me të daje, 29 euro për ton, qa të doni ju, do t'i japun, çështja është, kur e bën një IPD-s, s'ka ka problem. Dhe këta siftojnë fare në komision. Kur unë them me Këshill Bashkiak, dhe me këtë pikën G që të them, jo vetëm që miratohet, por miratohet dhe buxheti. Ndërkohë për sa i përket pjesës së tokës, toka ishte shtet. Ço do miratojnë tokën e dikujt tjetër? Është si të miratojnë tani dosjen tonë. Vetë dosja jote, çpun kam unë në Këshill Bashkiak të vendosë si dy privat zgjidhin problemet mes tyre. Dhe me që më pyetët, ka një spekulim, sigurisht filloi nga LSI-ja që tipikisht i ka marrë në qafta shokut tan përball, e cila thotë që ka folur në emër të qarkut. Dhe unë ju thash me shumë dashamirësi, logoja e Bashkisë së Tiranës është logoja me flamurin e skurajve. Një fis, fisnikësh, i cili themeloi le të themi Tiranën prehistorike. Dhe është ujku i skurajve, është edhe kjo kulla e Sahatit, bashkë me bedenat e Kalas. Ndërkohë që e qarkut, Aldrini është shok i mirë, është vllai i mirë, është çun i mirë, por nuk di që s'pëlqen kjo logo, po e sigurt që është një tjetër gjë. Është sigurisht që është një tjetër gjë. Pra do vinte me vul, me firmë të Aldrinit dhe do vinte me këtë logo. Pra, janë përgjigjur vetëm për Bashkinë e Tiranës. Dhe pa thënë fare këto çuditërat që thon kolegët e mi të Vorës dhe të Kavajës, jo po 29, jo pa e pyet fare Këshillin Bashkiak.
Kështu që këtu ka një lojë dyfisht. Këtu një vjen, ndërkohë që unë jam vetëm një nga ata që çojnë plerë aty, duhet vinë edhe të tjerët. Këta nuk i ftojnë ata të tjerë sepse dinë çka gafash kanë bërë. Dëgjojnë dhe Monikën që hedh një gurë lumtë, hyjë burrat ta nxjerrin, ndërkohë që kjo është shumë e qartë me këtë logo që them unë që është e Bashkisë Tiranës dhe pyetja që un kam në këtë dopjo standard, si ka mundësi që Luli bënte këto pa këshill, ndërkohë un ta lexoj 100 herë këshillin dhe do t'u jap, ju ka shkuar dhe me email këshilltarëve demokrat kur ka qenë mbledhja këshillit bashkiak, e kanë të gjithë në inbox edhe pikën G.